Artjom Barjamaj është drejtues i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës 1. Si përfaqësues i brezit më të ri të demokratëve, ai e vë theksin te problematika kryesore me të cilën po përballen aktualisht shqiptarët, veçanërisht të rinjt, emigracioni. Problematika kryesore më ulëritëse, pjesë për cilën as bashkia dhe as qeveria nuk po bën asgjë, është pjesa e migracionit të rive. Fatkeqësisht gjithë takojmë apo dëgjojmë çdo ditë për 33 reja që largohen nga Shqipëria, për 33 reja që planifikojnë që të largohen nga Shqipëria, dhe mendoj se faktori kryesor që ndikon këtë pjesë është ekonomia. Unë për qytetin e Durrësit nuk shikoj asnjë strategji konkrete për zhvillimin e ekonomisë qytetit, për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin e industrisë, për zhvillimin e fushave të ndryshme, dhe ky është një deficit shumë i madh si i bashkisë dhe si i qeverisë qendrore. Barjamaj shprehet se pavarësisht potencialit, qyteti vuan mungesën e investimeve, ndërsa fati i tij është vendosur në duart e një administrate të fjetur. Durrësi aktualisht është një qytet që ka potencialet të jashtëzakonshme për zhvillim, por që ka një administratë të fjetur, si në këmbëvështrimin bashkiak, si në këmbëvështrimin qeveritar, ka një mungesë të theksuar investimesh nga bota e biznesit, kjo sepse ka një mosbesim shumë të lartë tek pjesa e administratës publike. Por rrjedhoi qyteti nuk është aq dinamik saç meriton që të jetë. Po flasim për një qytet që është 3000 vjeçar, për një qytet që ka një historik fantastik, një histori që s'e ka as Tirana, se Tirana është vetëm 400 vjet qytet, ndërkohë Durrësi është 3000 vjet qytetërim me burime njerëzore të jashtëzakonshme, por këto burime njerëzore nuk ndihen të vlerësuara në këtë qytet. Por rrjedhoi shumica e njerëzve të përgatitur zgjellin ose të migrojnë jashtë Shqipërisë ose të ikin të punojnë dhe të zhvillojnë një karrierë në Tiranë. I Riu Demokrat nënvizon se Durrësi e ka humbur identitetin e tij si pasojë e keq menaxhimit gjatë rreth një dekade. Durrësi ka humbur identitetin e tij, sidomos në 20 vitet e fundit, ku është ndërtuar dhe betonizuar qytetin në një mënyrë të çmendur, të tërbuar. Kjo ka shkatruar arkeologjinë e qytetit një pjesë të mirë të saj, ka shkatruar një pjesë të mirë të strukturës së qytetit, e ka bërë më të vështirë jetën e bizneseve për të ndërtuar biznese të shëndetshme dhe të qëndrueshme, kështu që bashkia Durrës dhe qeverisja qendrore e viteve të fundit meritojnë not 4 për performancën që ka pas në menaxhimin e këtij qyteti. Duke u ndalur të përmbytjet që shoqërojnë qytetin bregdetar gjatë sezonit të shirave, Barjamaj i drejtohet kryebashkiake Sako që përtej propagandës në rrjetet sociale t'i ofrojë taksapaguesve zgjidhje konkrete. Ka një propagandë që nuk ka lidhje fare me realitetin. Aty kemi thjesht disa fotografi shumë bukura që realizohen në mënyrë profesionale për disa punë në thelb rutin të çdo bashkie normale në çdo qytet të Shqipërisë edhe të botës, po të cilat propagandohen dhe paraqiten sikur po bëhet diçka që realisht ka impakt në jetën e qytetit. Vetëm lidhje me çështjen e përmbytjeve, kryetaria e bashkisë doli bllof. Në mëngjes publikon disa foto të punojësve të ndërmarrjes së gjelbrimit dhe pastrimit, që po bonin pastrimin e kanaleve dhe për rreth 7 orë fillojnë shirat dhe përmbytet i gjithë qytetit. Kështu që masa që ka marrë bashkia është një masë që nuk ka asnjë lloj efekti. Dhe më e keqja është që këtu nuk shikojmë asnjë lloj strategjie konkrete për zgjidhjen e këtyre problematikave. Këtu harxojmë miliona euro për ndërtime sheshesh, harxojmë miliona euro për ndërtime velierash, ndërkohë kur vjen sezoni i shirave, për rreth 6 muaj të vitit, qyteti vazhdon të përmbytet. Edhe bashkia bën sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë. Ne ftojmë kryetaren e bashkisë të dali në momentin që bin shira në volumet mlaja, të bëj fotografi pikërisht në pikat ku përmbytet qyteti dhe të na tregoj se çfarë masash kanë marrë dhe si e kanë zgjidhur këtë problematikë. Në qoftë se bën diçka të tillë, atëherë na themi, ok, ju jeni shumë i sinqertë në atë çfarë bëni. Po në qoftë se thjesht fotografoni momente të bukura të qytetit ose momente rutinë të një pune të zakonshme, atëherë nuk meritonit të keni besimin e qytetarëve të qytetit Durrësit. Kreu i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës 1 konfirmon se aktualisht numërohen mbi 1600 antarësime pranë kësaj strukture, ndërsa po jepet përparësi dy drejtimeve, për zgjedhjes së burimeve njerëzore dhe kalendarit të aktiviteteve publike. Barjamaj siguron se të rinj demokrat dursak do të jenë një zë i fuqishëm në evidentimin dhe denoncimin e problemeve me të cilat përballen në përditshmëri bashkëqytetarët e tyre.